E këtu gjinën shtosh të kraulli. Në 9 prill 99 në stret kufini Kosovë Shqipëri me ata djem. As forcës që tremën armikët asnjëherë. Është mbu një mbuloj për punë mos më shkatru më shumë. Tani më kallëzoj edhe mrena në komplet si është. Këtu kanë qenë forcat serbe. Këtu ku është Agim Ramadani, Sali Çeku, Rëstem Berisha, Ise Berisha, Bastaçe, Gjemal Fetohu, gjithë ata djem Nasim Haradini, gjithë ata djem për me thy kufinin Kosovë Shqipëri, tu ja dhanë vulën. Milosheviqit, tu i tha Milosheviqit s'ka mo Serbi. E këtu është, me thonë, ku i ka ra NATO. Me thonë, shkatrimin që ka bo. Në si kishe se kemi di që ka qenë ushtria çlirimtare e Kosovës. Po, këtu ka qenë informu në çdo san. Kjo është kraulli. Në më thonë, ku është marrë kraulli, këtu s'ka qenë, në më thonë, i shkatrum, por pas beteja shumë dhoja shkatrohet tërësisht. Këtu ka qenë betejë shumë e madhe. Po është edhe pika, dhe më thonë, ku është marrë pika strategjike që kanë pas serbët pas marrës asaj pike të dalë më më thonë deformohet komplet Serbia e pjesa me rasa kushares më thonë është atje. Më qesh, për të pëlqen që një flamur? Qërë, di shkojnë ato është da, që ke. Respekt e lavdi gjithë dëshmorëve. Kushares. Sot gjindën këtu në Koshare për 25 vjetorin e thyrës kufinit Kosovë-Shqipëri, këtu ku është thy një murin 100 vjeçar. Këtu është mi kallzu Vučićit se ka përfundu epoka e Serbisë. E djem e bon pak mëshën në 9 prill 1999 në ora 3 e 15 minutat në mëngjesit mbi karaullin e Kosharës goditën nga forca ushtrisë çlirimtare e Kosovës. Aty pëson Milosheviqi shumë shumë ashpër. Lavdi gjithë dëshmorëve Kosharës, lavdi gjithë dëshmorëve të Kosovës. Respekte familjeve dëshmorëve veteranët të luftës, invalid të luftës. Shka të thëmë për Koshare, e diri krejt. Historia epoka e shqiptarizmit. Këtu ku e pranon edhe humbjen vetë Serbia të thënë. Kam humbër aq keq, si as vetë nuk e din se sa kanë humbër ushtarët këtu. Falë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, falë komandantit Agim Ramadani, Sali Çeku, Abbas Tashi, Xhemal Fetahu dhe shumë shumë të tjerë. Ndoshta aty mes borxh, po ka shumë shumë luftëtarë në Koshare. Se e thejnë atë kufi. O Vučić. Ta, këtu është vula shqiptarizmit. Këtu ta kem gërdit. Këtu i kemi thonë Serbisë ki përfundu për jetë veç në televizor e shihni këtë thonë. Kur për jetë s'e shihni. Edhe njëherë lavdi gjithë dëshmorëve. Lavdi.